arrestimi i Dritan Gojës, përveç që është një luftar lirie i cili ka kontribu shumë, jo vetëm në luftën e Kosovës dhe jo vetëm në luftën e Shqiptarëve në Maqedoni dhe jo vetëm në luftën në Lublin, por ajo është që ka dhënë bashkë me familjen e tij një kontribut të madh për çështjen kombëtare dhe ne u kërkojmë nga qeveria dhe institucionet e Shqipërisë spaku ta respektojnë rezolutën e Parlamentit të Republikës së Shqipërisë, të cilët një farë mënyre e kanë rrëzu raportin e Dick Martin dhe ne kemi përgjegjësi mi u dal në solidarizim, në përkraje çdo adetar i cili ka kontribuar në çështjet kombëtare. E shoh interesimin zero prej OVL-së të Kosovës, e prej qeveritarëve tonë, edhe shteti shqiptar, edhe kryeministrit Rama, gjithashtu kryeministrit tonë Kosovës, Albin Kurti, le t'i hapin sytë, se populli shqiptar që i kanë votuar, gjithashtu edhe i urzojnë. Dhe sinqerisht është një mëkat që nuk ngrihet me gjithë në këmbë, sepse ushtria qlirimtare dhe njerëzit tanë qlirimtar meritojnë shumë më shumë se ne një grup që kemi dalë sot.